Disa rrug në Tiranë u blinduan sot me patrulla policie që kontrollonin masat anti-Covid. Në rrugën e Elbasanit, prezenca e shtuar e uniformave blu i gjeti qytetarët më pak të përgatitur. Shumë qytetarë u ndaluan dhe u gjobitën për mos mbajtje të maskës anti-Covid. Një urdhër i brendshëm në përkomisariate dhe drejtori të policisë angazhoi numër të lartë policësh, jo vetëm për kalimtarët. Në zonën e ish-bllokut, menaxherët nxituan të reduktonin numrin e klientëve në lokal. U vendosën gjoba, por pati edhe pezullim të përkohshëm të biznesit. E njëjta situatë paraqit sot edhe në zonën e nëntkatësheve dhe pranë Bankës së Shqipërisë. Por duket se në periferi nuk pati të njëjtin presion. Në zonën e freskut, megjithatë, shumë qytetarë ishin të papërgatitur për kontrole policore, patrullat kanë qenë kalimtare. Por pavarësisht situatës së rënduar që paraqitet me Covid dhe rasteve në rritje, shumë banorë të Tiranës nuk vendosin mask ose e mbajnë atë formalisht. Një tjetër vend ku qytetarët përballen me fluks janë stacionet e urbanëve dhe vet urbanët, tek të cilët nuk perceptohet koncepti i distancimit social. Dhe çuditërisht në vatrën më të rrezikshme të infektimit, siç janë urbanët, nuk ka asnjë kontroll. Dy ditët e fundit 3000 gjoba u ekzekutuan për mosmbajtje maske. Nga hyrja në fuqi e këtij rregulli më 15 tetor të vitit të kaluar, numërohen më shumë se 60.000 qytetarë të ndëshkuar. Prej disa javësh ka qenë në fuqi pengimi lëvizjeve dhe mbylljes së lokaleve nga ora 22 deri në 6 të mëngjesit, rregull i cili shpërsohet nga e njëjta në fillim nga ora 20 e mbrëmjes.